meni vruth fuqishëm rapin. Veç një ditë kuptova se në këtë botë njeri u ecka veç për veti. Po për hard game, live-un ketër bera ti meki. Njerës të habiten shumë për rapit si mi qu Apexit betin. Si fillim unë fola me vete, pas ta ju të regova ketë njerës vëni blegjet. Ani që që mba mu i madhe zot me kryu rapin e vërdet. Ma të veshti priketve si meku të shkujtë të libra. Hip hopin e shpiga shumë rima ti qita mund tështë dhe vetëm të mund. Nuk një të regu që nuk kam a hard game aty në që shiten si biga. Një papu në jam veta me dhe me ata që vete si thoin king. Për mu, ata nuk pajtojnë me mësësa rapit ty në këtu ka dek me kome. Gjash për i papitojnë dhe se din asë se qa rëpojnë man. I'm backin' the war drive. The straight life make me winner. Come in El Gura and Filla. I'm sorry from the Gura back. Si si as blue cheese me rapin dem chilla. I rritën rrug për i ditën shumë qysh 15 vjeç rap killa. Tu e njekun e mrapa lekun si ka Urbik TV the serial killa. He's backin' hip hop in future which will get a fame that's through the hard game in world of hip hop man. He's backin' hip hop in future. I cili do ngjitet me rapin shumë nalt dhe do rrim gjithmonë. Ej. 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 Ej.